vere. Kaq. Nuk na nxë tabela atë që do të ndodhë më pas në një kështjell arbëre të rrethuar nga një pasha i egër, me një emër të egër dhe me një adjutant akoma më të egër. Urdhëroni, urdhëroni. Në hanin tim. Mirë se erdhën hanin tim. Qërëmje. Hani, është edhe i imi. Urdhëroni. Mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhë. Ullove? Erdi, erdi. O, oh, bella. Zue. Posso? Mirë se erdhë. Grazie, slavë. Erdi, erdi. Erdi, pravja pusha. Imbecile, pse i tregon dhe ati? Në kam për së plakojnë. Zonje madhe, i madhe për jo prete sala këshilit. Gjergje? Pak më i vogull, urani madhe. Vetë kontë urani? Mirë, shkojmë. Më në fund Kalaja ka një zonjë të madhe. Ta kem dhe unë një shoqe për të qënë. Ashtu? Do t'a bëj shoqe. Unë do t'u jep krevatin tim. Papilën. Sigurisht papilën. Atë farë pilë jetë. Kurse, unë do t'a martoj. Shpatet, moj. Do t'i gjej burë, thash. Lutua dhe për nejse ty dënë zotë i ma shumë. Me muake? Pa, unë nuk flasë sa kërë nishtë në kishë, po kërë flasë di me ke flasë. Dhe një që doja trija vetë mund. Një, unë edhe për ju prezentohem. Unë kam mundësimi ju njoftë me familjet ma fisniket kështjallës. Ashtu? Jo vetëm të kështjellës, por edhe familjen mafi sniket Venedikut, të Ragus, Napolit. Njohjet e mija shkojnë dhe në Firifisto. Po, kush e ti? Po të prezentohem. Unë quhem Gjeracina. Jam përgjegjëse për mblesërit, martesat, divorcet e kështjellës. Kurse tash, dispozicionin tam. Ave Maria, grazie. Grazie. I dashur dogji Venedikut, po ju shkruaj dy fjalë me që më në fund munda të mbetem vetëm. Ti e di kush jam. Nuk po tash. Nuk po tash shkruaj emrin, se kam frikë se mi lexojnë këta të egjërit që më rrethojnë. Më në fund kam gjetur si ti shtie në dorë pasuritë të madhit Skënderbe, që këta i thrasin Qerç. Na falni që nuk ju a begenisëm, por nuk nga ka ndodhën e njerët nga vinjë zonjë ka që madhe të hani edhe zdim ku ta kemi mëndje më përpara. Musë ka gjë mëse vrit mëndje më fare. Në faktu një mësuar me burrat, për me gratë është tjera e parë. Ua, po gratë, din qërë do të thotë zot një liki femrave, kush do të adi? Froku? Erdo.
Shërbëtore Sapi. Dgjoj, më thuaj në një që për zonjën. Nuk e di çfarë nuk e parë nga ajo, e. A ka ndonjë vallë në ndonjë vend me zarar? Ku kemi kod merremi me këto gjëra? Aman, neve na ka bërë lufta dhe Gjergji donë që gratë tonat jenë si burrat. Të fort, eh? Shikom? Preke, kujtes, kujtes, e thujen gishtin, kujtes. Shguri, vashat e arbrit, ma e mentë të, duhet ta trembin turkun, ta lahtarisin. E shkreta ti, ty të kanë lënë këto trëmbjet lahtarisjet, po... Ajo ka qefet, se kshu e kanë zonja dhe familjeve të ngritura, duhet pispilosë, ndërsa luftat ja lënë shtresës ullët, që në gjani si fundërina, me kuptimin e mirë të fjallës, ha? Në, s'ka gjë. Për ajo dhe jemi shtresat ullëta, qa kemi një shkretët? Ja, unë, shika mua, e një morre kam këtu, aty e lë, rënaj, për qefin e vetë, se nga të moju, qa ka... Mirë, mirë. Motra Gjergjit, kur që ndisë mbulesën, e bën kryq, apo me kalim? Ua, do që ndisi motra Gjergjit, po ka kush që ndisë për të? Normale, jemi ne që ndisim. Në fakt, unë ta që ndisë mirë, kështu punë që bëj mirë është balin e turkut, me Atagan. Ado? Pilo! Po? Oh. Pilisim! Urdhëro! Karo Pilo, a mund të më ndimosh për një piçoncino? Një pëllum, pëllum. A pëllum? Po ti s'ke shkruar më. E ne menduam se kishe turp në thoshe hajni pëllumbat. Si? I keni ngrën të tërë? Ne tani kur kollitemi, vetëm pupla nxjerrim nga gryka. Pilo, Pilo. A leri fjalët, vetëm fjalë, parole, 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 vetëm parole merre këtë. Të lutem, dua ta çosh shumë shpejt këtë në Venedik. Si e thon? Për 3 ditë e ke brenda në Venedik. 2 ditë do të kthehet pëllumbi në rregullim. Merë edhe ti karakter. Soja! Na kam betur në i pulumën? Vetëm një, që soli Jusufi. Kam ruajtur për dasmën e djalit. Djalit? Kemi djalën? Pse? Zdo të zëndo një herë të deurun të? Shpet pulumbin. Po punojmë ne për djalin, mos punoj bytha pulumit. Zonjë, mas pari jëmë shumë inderum që i e këtu në karikën time. Edhe me të vërtet e meritani. Kisha pas qef mu kam prezente këtu në gjithë mledhje, që me diskutu bashkë, edhe kisha pas qef mu ullë ofër me e. Besa dhe në gjithën me mu, adin në adush. Këtu. Do të vim, sigurisht në gjithë mledhje do të vim. Edhe në kish. Kemi një kish modeste, të vogël, por kur të fitojmë luftën, Gjergji do t'a ndimoj që të bëjmë një kishë të madhe. Edhe më të madhe se ajo, katedralja e Zadrimës. Me stola me pupla. Se ma ata stola drunit që keni ju, po në thehen tam kryqat. Stola drure? Po. Ua, sa e të mërshme. Mërë ka të gjenë time. Unë nuk para për dorë. Vetëm kur i ullur. E që kur i ullur unë, edhe ta shikot për i njerë. Unë falë se desha me t'pytve, kena një problem, këj muri i lindore po nërshet? Këj muri i nevojeve? Jo të ajtjetri, se muri i nevojeve për në forcoa dita ditës. Po shumë mirë, do me thënë që kemi konsum. Po që do të bëjmë linje? Atje s'ka as dhi, as ullin. Ullin? Uatës me ka shkuar mëndja kesh, në kruj qytet ne i kemi me thas. Një pëlqeq. Apo, sa mirë, pas një shumë. Sa mirë se... Më shkej menja me mjellë u leqë, mësë me nashit dhe jo. Po, gjeniore, bravo, bravo. Saj kanë gjarë Gjergjit, e? A, që shi. Mos harro, e? Tri hendit kemi i dhanë u li me hangre. A, kina më knasje, me thosë më njëmë. Gjergji, hajte u leqë, kështë dhe kemi, kemi. Osa u li hante, me grushta. Osa u li hante. Ma mirë. Kur bënte ujet e holë, nuk bënte ujtë hopë, bënte vaj u liri. Jusuf, ku e futur më? Shhh, më thorë se për t'u e din që jeme mecë. Për t'u e din që e qorë që bërë se ku nuk më shef apo jo? Nes ka drita, nuk ka drita këtu. Hajde, hajde, hajde. Nëra se të sonë nësa ushqim.
Jo, nuk do hash tani, jo. Ku mos ketë njëri, do të hash. Pilo, ata e di që s'kam zë, jo që s'kam goj. Kur të më dhirë, shiktej, ha? Asë njerë. Qa thua t'jore? Dë gjo, le që më ke 5 kupa verë borç njerë. Ja thash gjetanit që të më hapë dhe portë. U bë t'apë? Po shumë i lërë portën hapur. Se ja kam dhënë akoma, ja kam borç. Dhe sa të mbaroj kriza. Pilo. Pilo. Do më gjojnë të Skënderbeu të këndoj atje lartë malë. E kuptona me? Po që kjo rese, nuk e kam mëndi njëri të këty. Të gjithë po merën me motërën e Gjergjit. Me kë? Po shtë të duhet ty? Pak sekrete në kënë zirë ne. Po nuk jam në kasnesi mund, Pilo. E mërë vesh apo jo? Dë jo, kam rizikuar kokën të viktun. Tani më dhe borxha të plumbin e postës. Më duhen dhe sa të tjerë. Pilo, unë jam në burg, Pilo. Në burg e rëngët nuk e shema apo jo? Ha, e mirë, kotës të kam futur, di s'ka ke bërti. Dë jo, sa të plumbin që i kam do të aqojnë Venedikun, bëjtë sa para për dasmën e qunit. Qunin? E. Po ku ke qunë ti më? Kësha nga gruja tjore, spion. Unë shoket i dua me plumba. Nuk mbaj unë shok pa plumba. Bravo, Gaetano. Ma che fai? Dive te camba, te camba. Ma stronza come sei. Për ku këshu? Apo si gjithmonë ke pazare ruspive? Për në Republikën Serenissima të Venedikut. O pëllum, krahë artë. Bojhini. Kaloj e shtegun e pabes, do t'a kapërcesh malin e djelit, për te i detit blu, atje dërzoj e letër. Ohu, sa gjati re, në lodhe kogën. Gjok tu t'je, pëllosh, do bosh t'i themun. Ke prasysh rrugë në kecit, mos i bjera ne. Për balë ke fush në druve. Mas ne i hec këte, hecë dhe i qik, e sa të arish ke mali gurit, u t'i gjirë vërdalë, që aty do jetë Venedik. Mirë? O, oh, se të kam si djallë të vetëm të kam. Nuk do i biesh nga fusha druve, se është mjergull. Do i biesh nga lumi shpërbardhur. Kaloj dhe detin pa guacka, për balë mili qenin e ngordhur, aty ke Venedikun. Këqëm pilu. Pasha im, elhamdulillah, një nga pëllumba tanë lajmëtar që ne e pandenim të humbur në betej, ose të përdhunuar, ose të trektuar si mish i bardh, u këthyre. Po e bi dekorat, Selim. Lepe, pasha im. E bi pension të plotu, ushtarak. Pa tjetër. Edhe, shumë mirë do ishte si kur të mbante një fjalim para ushtarëve tanë. Ah. Moral, ha? Në këthetra, ju gjetë edhe kjo letër. Po, lezoje, Selim, lezoje. Nuk mundem, pasha im, se është shkruar në një gjutë pa fe. Më duket se në latinisht. Latinisht? Latinisht? Latinisht, nga Latinia. Kush din nga ushtarët tonë latinisht? Tope strafkulla. Askush, pasha im, askush nuk guxon të mësoj atë gjutë pa fe. Dion! Dion. Ali? Diti? Më dërgo koleksionin me shime kali, sepse vetëm ashtu mund t'a bëjtimen. Të gjithë po e mbulojnë me para, por unë dua t'a trajtoj si zotëri. Pësë, mos më dërgo para me pëllumbë, se këto e gërsirat mi marrin. Nuk i tregon emrin? Ja, thot, ti e di se kush jam, por rezikoj që këto e gërsirat më zbulojnë. Nuk e kuptoni? Nuk e kuptoni? Një njeri brenda kalas do të në ndimoj që ta pushtojmë atë. Ose e ka dërguar pëllumbi në Venedike dhe pëllumbi është këtyre të epne? Marzira. Po pra që janë të marzira, Selim? Që janë të marzira? Si nuk e kupton kjo është mesazh i fshehtë për të nëndimuar? Ali, këtë ja përqeqen. Ku të shkruaj? Oh.
Do t'i jap krevatin ton. E çe do? A ty të thyet kurrizi? Ça flet më? Po ne ato përdorim sa herë bëjmë fëmi? Gra. Zonja e madhe ka nevojë me bëj një banjë me ujë të nxehtë. Do bëj banjë apo do bëhet sopë? Unë thash banjë me ujë të nxehtë sepse kështu e paskan zakon zonjat në krye qytet. Po ku do e bëj banjën? Se ne bëjmë na hur sa herë vjen Pilo. Sa herë ikën Pilo doja të thoja. Në asnjë mënyrë ha hur vajzën nuk e dërgoj. Do lahet këtu. Lule, bëj gati kazanin e lakrave. Na falni. Na duhet ta mbyllim hanin ton për nevojat të larta edhe të nxehta të arbërisë. Ju lutem. Faleminderit, ju lutem. Faleminderit. Jo. Ju të dy nuk mund të qëndroni. Vjen motra Gjergjit edhe na duhet të mbyllim hanin. Po pse duhet ta mbyllni hanin? Nuk ka nevojë ta mbyllni. Si s'ka nevojë? Po ka, si s'ka, po nga ta dini juve se ju nuk keni par banjë me sy. Shua. Po që ka të drejtë zonja. Po unë që s'jam larë 10 vite, ja që ka e zhullim. Jo, herë mu si marë, jo, se do bjesht në tokë. Ikim frok? Ta kam të regun do njëherë pusin unë ty? 3 herë. Mos. Po ikim a herë në 4, shketi. Pra ndaj më pëlqenti mu se ti e ikim, sikim. Sikim, e lë parëm, sikim. I dashur mik në kalanë e nëmur, do të dërgoj gjithë kavalerin nëse ti më gjën shtegun e fshet. Me që të duem para, do të dërgoj një qese flori brënda barku të Ali. Do të dërgoj një qese flori brënda barku të Aliut, që për të shkruan letrën. Kështu, ai nuk të vjet dot as një copë. I thash, i hëngre të hëngrem. Zoja e madhe, u tranu mas me je, shumë po më hanë. Si të hanë? Që të hanë? Po më në i... Po i pëlsej shumë. Amo, i këm bo do dhurata, e këm ble, po nuk a dosh me i marë. U quaj pisja, i Teodori, u shu i ka ble dhurata, dhe ma qëtrejta se të mjetë. Po mjeni nati. Im zot, në kote sot me, nuk ka rëndësi qëfar dhurate bën. Rëndësi ka... Qëfar kali për dorë? Kali? Po për kali e komune të madhe, të fushishë shumë e të fshin. Im zot, kali jot me zirin këmpë, duket si qenë. E ke vënëre që i hedhin kocka njerëzit se ngatrojnë për qenë? E qysh me bindu në babizën mu martu me mu? E vetë mja femër që kam njohur në jetë është shënëmëria e lumnume. Edhe ajo është prej balte. Por me sa di unë, të gjitha femrat duan vetëm një gjë. Po që ajo gjoja o në spedi, që arsha ajo gjoja, hë? Ka të vo? Femrat duan kalin, kalin e fuqishëm edhe të bukur, edhe duan një kal, vëri kalit një katër fener. Vëri dy para, dy mbrapa, femrat vdesin për atë. E kom një ide, mi a fot kalit një spes djekës mrapa, i gjiram pa të kajt, ki që shlajmë shkon. Funksionon? Po. Po për njerëzit funksionon? Për njerëz nuk e kina provu. Jo, kot, edhe unë. Se kisha për vete, madje, se dip se pyta. Po shikojmë, zotë. Duhet bëhesh pak më shumë Venediks. Venediks, ishe këtë mustaqen, vër një mjekër të hol, që vjen, i ke pasish Venediksët, edhe hape pak mishën, lëre gjoksin të tarrafi era. Mu ba pak Venediks, s'pak mjekër në hol. Si, grazia. Signore, me pregamente, tutto noto che è tanto del. Avanculo che lezzi cretena, di la quanto la vedi. La di? Si, si, allora, ci vediamo domani. E lëmë të Venediksin, se s'është gjë. Se nuk lëmë vetëm këmishën qik të hapur që të të rrahi gjoksin e era. O, zdi, pa më vjen turp. Në ko lufte, nuk ka turpim, zotë.
Madje nuk ka as buk, që të hash turpin me buk. Zoje, duhet i jap këto babit. Ja. Të lutem, sepse kam punë me babit. Ah, pas kontrës së yjeve, do të shohësh Benediktin. Shko të proni Halilit aty të isorgi i shes të rizohit. Ma kja i fato? Fafankullo. A, mos më për... Mos, Zoje. Ku shkon? Unë duhet me folë me Zojën e madhe. Di që është mrena, të lutëm. Largohë, kemi bërë. Kam që pak dhirë këtu i mësot dhe së më lënë të kuj brënda. Kë mua, mua që kam lënë gjithë pasurin duke pirë të kuj kanë. Me dukatet e mija më bërë shkallë dhe katit dytë. Ej, duhet me folë me babisën për qashtë që lufte, apo kupten? Jo, thash, ishte dorën. Po edhe unë për atë kam ardhur i mësot. Mua më kërkoj Xhevairet e gjyshes. Ja sola. Zoje, i kam sill dhe hirin vet. Mos i duhet për pudër, si thua ti. Nuk kam mundësi, po ju them. Po mbasi, ashtu është një punë e rëndësishme. Çfarë mua bë? Unë thash, më qenë se nuk je më shoqja ime, nuk është gjest prej shoqje. Ti nuk je më shoqja ime, do në festën time, se ti e di se si bëhen këto gjërat. Qofse ajo ka thënë një fjalë të keqe për mua. Në sezonja e madhe është aty jashtë. Kush po e bën banjon e nxehtë? Opa! Pse e hy me shpat aty? Nuk e shpatim të të? Gjetan, dilë urgent që aty. Në që kur jam martuar, nuk jam lërë ma aty? Më ka dhënë urdër zënja madhe që të mos dalë që këtu pa i kera keqe. Edhe unë mërë të keqe kam lirë. Le shpatër edhe që? Në zotë, më keni dhënë urdër që të zbatoj qëto urdër zënjës madhe. Gjetan, që më së më nërvazë? Po ti, atë kam thënë mos dalësh jashtë, dersa të dali era qepës. Atë kom thënë respektoj urdhat e zonës modhe, atë kom thënë e qenerë. Atë kom thënë! Ej! Ha! Jo, Jusuf, nuk futem brenda, mos mu lutë. Lule, më nëzirë që këtu, ha? Mos flit budallëshja, ti rrezik nuk del kur që këtu. Po digja, e ti kush nga ka ardhur? Motra Skënderbeut. Nga e diti? E disa bukur vishet? Tamam si nga kry qyteti. A më gjendot edhe ti mua roba si të sajt vishem edhe unë si zonjë madhe. Ti gjeju në gjitha vetëm në gjithë që këtu se po që mëndem. Kam gjithë ditën që ri vetëm për flasë me vete. Kam edhe një kërmidhe ja kam vënë emrin Pilo. Jusuf. Jo i bukra që ka filluar të më përgjigjet. Bo dhe ti me këto ankesa, nuk e vetëm ti halle, edhe digjon do njerë. A nuk keni kapur ndonjë zonjë të madhe robinj që t'ja marrësh rrobat asaj dhe t'mi japësh mua? Kujtohu. Po un kujtohem, po si të t'jap kur jam këtu brenda, ë? E po mirë atëre, mos m'i jep. Rri vdis aty vetëm, se un pa rroba zonje s'të nxjerr nga burgu. Unot, situata ka dalë jashtë kontrollit. Dhe të mendosh që pa u martuar akoma me motrën e Gjergjit. Un po them, nëse Teodori bëhët dhëndër i kastriatve, neve në ka hongër dreqë, kje pun ka morë fond, këtu është rëziku. Mos ki me rakim, zot. Kam thirë që të vikë tu të vetëmin person që mund nga shpëtojnë nga kjo katrahur. Vetëm ajo, i vë dhe i heqë dëndurat në gjithë kështjelen. Më gratë, gjëra që më keni thirë? Po, po ty. Mos më keni thirë me mpytë për martesën e Teodorit me zonjen Babica? Qysh, martesën e Teodorit martesë? Pa? E, unë do me thonë s'kom shansa, apo? Jo, pa i ka pregadit, ala me darke për nërëzoj zbabicë. Po, a? Po, ama nuk jeni të ftuar. As ju urat, as im zot urani. E bekuar, të kemi thirur që të organizosh dasmën e zonjës babicë me kont uranin. Aha. Do me thënë, do që bësh atë që po bëhet. Aha. Dhe do bësh atë që nuk ka shanse që të bëhet. Po, sigurisht, po pse s'më keni thënë, zokli këndë. Por rini pa me rakë, sepse unë do t'a shkatëroj atë martesë me Teodorin. Pa, ma, do t'i kthej 100 dukate që mi dha. Oho,
Ktheja se 100 dukat, unë jep veç për atë pajën e vogël. Po, pa është ba dy herë kjo punë, të paktën 200 dukat duhet. O, Gjeracin, 200, 300, 400... 400 mjaftojnë. 400 ju, edhe 400 durata, unë jam krejtë në regullë. 800? O, po dashuria për mysë botën, zot i kontë, rini pa me rakë për atë punë. Pastaj erdhën dhe na gjetën vëllezërit e mi. Aty u mbush mendja Pilos të martohej. Kur e kapën, kujtohet si sot. Ishte cullak fare. I dopët kockë lëkur dhe nga frika që e kapën ju ngritën qimet e trupit. Mos më ma tregon se kam shok Pilën dhe nuk do ta imagjinoj ashtu në për pozicione, në për pozicione. Ku ti Pilo pozicione? Një gjë di Pilo. Ti pjer fyllët që menat. Oroje! Dua të vdes në luftim! Shhh, Jusuf, ata të din për kasnecin që ka ikur. Po bërtita e hëngre. Po të rëgoja për Pilën. Natën e dytë që fjetën bashkë. E jo mbash e qerkës, na pëndë të se hirë. Në shkon të me ato të sytet e Pilën. Lam të mirë, botë e egrë. Lam të mirë, babica. Princeshën i shumë deruar e dua për vete. Atë do të shtije në dorë. Po ju hyri në punë, ju premtoj që do të sjell burrin më të bukur të arborisë. Një gjetan, një fisnik i pashëm e me sjellje delikate. Qëfar? Një bur i bukur, thotë. O talët me mua. Selim! Pasha! Pri kratë klumbit që i zoli këtë letër. Sulmo kështjelen. Je gjallin... Që i shkroj këto letra dhe ma shkjel të gjallë këtu. E... Alistolin... Po, pasha... E pja... Ushtris një gjiro... Pja ushtris një gjiro sa të haroj... Latinishtën edhe ato që ledzoj këtu. Pasha im... Ata pëjmë dy gjiro... Që t'jemi brënda. E mbanë këtë dy gjiro? Edhe tre! Po, i e fjallet ngele dy. Përshëndetje. Përdojmë sa të rëdo. Si e kiri? Im zot. Pilo. Ullu. Pilo. Pilissimo! Pojmë sa turda! A mbriti i plumbim? Jo, akom. Bene. Sa po të mbri, duat të më njoftosh urgentamente. Vinje, si turda! Sepse nga i plumb, varet e ardhnja ime, edhe ndoshta edhe ardhnja jote. Si turda! Kam paura se për gjetanin, sot është dita e fundit. Bene. Si turda! Bilis. Më lejoni t'ju falenderoj të gjithve që keni ardhur në këtë dej që kam organizuar unë. Për derë të zonjës madhe motrës Gjergjit, vetë babicës. Dhe duke përfituar nga rasti, më lejoni t'ju jap një lajm të mrekullueshëm. Vesh pak, t'lutëm Teodore. Po, im zot. Mos u gotë. Ka dalë, këtu jemi gjithë. Babica le ta ngreni dolli, e let na jep lajmin. Po. Vet babica, vetim shumë i mirë. Babica, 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 babica. Brava, brava, brava. Ju faleminderit gjithëve. Faleminderit. Për ftesën që ma keni bërë, dhe për respektin ashtu si që meritoj, si motra e të madhit, Gjergj Kastriotit. Edhe pse motra nga babai, po me gjitha të motër. Gëzuar gjithë dhe njerë, falinderit. O ti, Zoj,
Po, zotri? Mos se ke ngatru vetën me babicën. Babica Kastrioti, ha? Ja, ja, nuk e kom ngatru, jam babica Gjon Kastrioti. Po! Ta shpëtove. Për t'ja ofrët e tu këtë, e kam edhe në nishanin këtu. Ky, është i njëjtë me nishanin e Gjergjit. E kam edhe një mrapa, mund t'ja të regoj. Tani kemi një. Ja, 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 si ta kenë, ta të regoj ty pastaj, pra. Po froku e di. Jo, apo? Unë me thonë drejten, di atë, babicën, se edhe i ngjan Gjergjit. Ku? Ua, po si nuk të vjen zorë. Ja, ku e keni zonjën e madhe, unë jam shërptorja e saj, Mara. Po, pra. Pra, falënderit gjithëve. Falënderit, Teodore, për festën. Unë i dua festat dhe jam shumë e lumtur. Falënderit. Unë njëkusisht jam edhe shumë e shqetësuar. Po ka që popull loqe pas këm qenë mërë burra që gjithë mendjen të festat, të mishit, të pije e keni. Po kush është atje bedena? Kush është atje? Gjithë burrat këtu atje asë njeri. Po. Mrapat gjithë pas me e frok me mërë shpatën. Atje gjithë. Ti që bëktu? Unë jam diplomat, nuk jam burë. Diplomat mirë, rëtë të gratë. Kush frok? Frok? Të gjithë bedena pas babicës. Hajde. Të gjithë bedena pas babicës. Në luft. Në luft të mbrojmë arbërin nga Turqi. Të gjithë të bedena. Të gjithë, në luft. Jam lodhi. Ua, pra nuk qënë ke babica. Ama fiksi ajo dukesh, e? E shikoni, sa bukur e luajti rolin. Edhe asë njëri se keri kuptuar. Përveç meje. Po, bravo. Bravo. Si bravo, Zoe, bravo, bravo, bravo. Nuk e kupton, a ona ma shtroj të gjithave. Do me thënë të gjithve, ju grave, edhe mua, më mori gjithë shka. Më skandalozja futi gjetanin banjo të laj. E ke gabim, unë mora vetëm atë që më takon. Pa shumë mirë, se kemi që farë mësoj nga jo. Po, pra, edhe ju burrat, kështu e tone. Ashtu, me jep pak varsën të lutem se është e gjyshes. Dhe është durat nga balshajt, po, lej si, varsën. Koprat si dreqit. Ta rritë dreqin e iren. Papa. Kur s'ke me pas gru? Falem mirës. Varsën.